نرفن امام بخاري رحمه الله تعالى امام مسلم ان الدين صحيح كتورن قيس ابن ابي حازم ثت اتيت خبابا خباب ابن ارت لكن عند جوك الصحابه ابنتي خباب ابن ارت اكو حديث ني هو جلال شبش كنا برمنتتي حديثين كل پیغمبر صلى الله عليه وسلم كان يمشيون بر شعبن مكه e musliman të vujt, të persekutu në meke. E vjene i thot, ja Rasulullah, ela të dhullahe lena, ela të stensirullahe lena, a nuk lutesh për neve, a nuk li mdim të Allahu për neve, pasaj e dini adirin që vazhdojnë. Qëka i tha për nga meri së Allahu Alisa? Eh? Me vësabër. A më përra se me më vësabër, qëka i tha? I ka zhë që kanë hekë për para. A më jeni të hekë jo, Ama kjo që jeni të hekë ju, së shumë, kanë hekë para ju edhe ma shumë. Tëtë në popujt para jush, i mërshin besim të artë, u hapshin një gropë, e ishtishin mrena. E ndashin për gjysëm, nga kafka deri tek femrat e tymve. U alargëshin mishin, femina me dana këtu të nën shkup, me pincetat të shqipnisi dhe, nga eshtrat e tyra. Këtë kjo tortur, shikoni, këtë kjo tortur nuk i largon të ata nga feja e tyre. Tash, une edhe ti, ta vendojnë vetën në pozitën e tyre. A e këshmilon fenë me pas përjetu tortura tila? Allah i narujtë. Së po di që ka me thonë njeri. Pse se kure shef se njeri po mashtrohet për pak pare, po mashtrohet për pak pushtet, po mashtrohet për pak famë, po mashtrohet për pak ndikim autoritetë, A të rëthu, Zotin në rujtë. Me në sëpërvu Allahu ma shumë, ku me ditë, angelimi musliman. E i tha pasaj, pasi e të regoj se jetu hekë, e vërtet, a ma kanë hekë para te ma shumë. Për me kuptu këtë hadith, do të regoj atë që ka ndodhë me Khababin, edhe pse e filova para se me të regoj hadithin, jetën e ti, po për e vazhdoj. Një ditë për ditë dhe kone Omerit radiallahu, Vjen Khababi ibn Arat te Omeri radiallahu. E qohet Omeri pikalikës vet, e i thot Khababit, hec, ulu në kalikën teme, se nëse dikush e meriton këtë vend jeti, edhe para teje një tjetër. E i thot Khababi, kush e meriton para meje këtë vend, tha Bilali radiallahu. A, tha Bilali, po, ka hek, a ma tha unë këm hek, ma shumë saj. Tha se Bilali, kishte njerës që e mbronin, kush e mbroj ke Bilalin? E bubekri radiallahu, masi fillu tortura dhe ti, a i e bleu, edhe e mbrojti. Thot mu s'kishte kush e mbron. Thot më mërshin, e më shtishin për mizjarë. E më ditëshin të gjallë. E pastaj më shtëshin tokë. Andaj, tha shifet trupin tem, thot e heki izarin e ti, ridan e ti, pjesën e epër me këmishën e ti, kur e pa shpinën, ketë vara prej djegjes që është djegë trupi ti, prej moshrikëve në Mekë. A dini pse, e të shpëhim retroverse, më shumë mrapa, për këti hadithit, në Mekë, shkëm mrapa. Khabab ibn Arat, radiallahu anhu, ishte sklav në Mekë, ishte Arab, për ishin fisi ti ishte në luft me në fisi tjera, edhe kishin kap sklav, edhe kishin shqit në Mekë. E kështë e ble një umë numerë, një femër, si sklav. Edhe ajo familje ishin konë farkëtar. Jo vetën farkëtar, po e kishin pas specialitet me bon shpatat mirat forta. E ky Khababi ishte konë shumë i zgjut, e kështë e prej mendja, edhe e mori zanatin shumë shpejt. Edhe nisi me bon shpatat matë mirat meke në atë ko. Edhe këtë vinin të ky me ble shpata. E kur i erdi shpallë e Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, shkoj e takoj Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, bile ndodhija është kështu, kështu porosit do bura shpata dhe kë, e kë ndërko, kështë ndëgju se pengameri sallallahu aleyhi ve sellem, po fletë për një diçka të re, kështë shku me po pengameri sallallahu aleyhi ve sellem. Kër e kështë e po pengameri sallallahu aleyhi ve sellem, ftyrën e ti që ndryqon të fjallët e ti të amla, kështë thonë kjo vesh është e vërtet, la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah, e tha shahadetin. Edhe thot, unë isha i gjashti që kisha pranu islamin. Një gjashti islamit ka qenë kë.
Para këti, kush e ka pranu islamin? Hajde të numrim. Gruja e ti e para. Aliu i dyti. Ebu Bekri i treti. Zejdi i katërti. Abdullah Mesudi i pesti. E zëtë në thutë për te e peste islamit. Khababi i gjashti. Më njerëke, kër u këthy në punëtorin e ti të e pritë mushteria, thabe që të shfatat, au, bërtha, ki po folën vetë vetë, qëfar i ftyrë, qëfar të bukurie kështë në ftyrë në ti, po qëfar të fjallë, alo, ki tash po folën me vetën e ti për ndjenjat, emocionet që u kryuan të kaj kër u taku me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Edhe tash përshovin që ka i ndodhe këti njerit të po folën me vetën, mësu ka po budalë edhe. Shaki i tha, ja, e, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, tha, o të shkaj të thonë me ti? Tha, i besoj asë që tha Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Ki le që ishte i zoti edhe i shkath në prodhimin e shpatave, ishte edhe i guxim shëm, burë, trem ishte. Kure mur vesh pronarja e saj, tha, qka, i e bo musliman, e thiri vlavin e vetë, tha, këshire për ki, qka për folë. E që atër atë e murën me tërturue. Dhe të kishte se bebi, dhe pësaj, dhe të se kishte gajle, se çka i ndodh atij për hir të islamit të tij. Kjo është mësim për mua dhe për ty. Ai ishte i godhemshëm, ishte trim, ishte burr. Se kishte gale çka i ndodh atij për pranimin e islamit të tij. E ky tregim, kjo ndodhi, është mësim për mua dhe për ty. Se sa na do të kishim sabër me i duru torturave të ngjashme nëse na ndodhin neve sot për me mbajt islamin. Normalisht, armiqtë e islamit i kanë sofistiku torturat. Edhe pse Allah sot në botën islame, fatkesish, dhe në botën islame ka tortura, të ngjashme me këta, ndaj muslimanve. Por, edhe në botën e jo muslimane ka tortura të ngjashme, po alhamdulillah ka dhe bura, që u bëjnë sabër të torturave, dhe përfundojnë jetën faqe bardh, duke e dhona amanetin Allahu Dhul Gjelal me islam, me shahadet, e Allahu ata ish përbleft me gjennet e zullum qartë, Allahu ish katroft e muslimant, Allahu u i liroft e dhash dhe bardha dhe ditë mira. Dhe që ki Khababi për shka këtyre torturave, edhe të shokve të ti, se ta shushtun torturat, ushtun muslimant, ushtun torturat. Erdhe i tha për nga meri, sër Allah, asëm, asë po bënd dua për neve se mo, të huna në ka ardhë, bënëm sabër, ama, hajde na të partë, apet bëjmë sabër, ama tash kemi do të ri që nuk janë atë shtëfor se imi na. Edhe kësi situate, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u tha, kjo që vuni ju që të është kurxhon krahasim me çka do të marrët. E kuptoni tash situatën. E tash, tamam pasqyra është e plot në lidhje me hadithin e kërkimit të duas edhe kërkimit që Muhamedi sallallahu alaihi wasallam kërkon ndihmë te Allahu xhelal për te kalimin kësaj situate. Masi të regoj këtë pjesë, qëka i tha pas në fund pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Wallahi, pasha Allahun, që rallë betoja është Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Le ju timmen në Allahu hadhe din, Allahu ka me plëcu këtë fej. Allahu akbar. A e plëcoj Allahu këtë fej? E plëcoj. A ka me plëcu Allahu këtë fej? Ka me plëcu. Ka me plëcu gjithë sesi. Tha, wallahi le ju timmen në Allahu hadhe din. Hatta yasiru rakibu min sana'a ila hadra al-maut la yakhafu illa Allah wa dhi'ba la ghanami walakinakum qawmun tasta'jilun fa pasha Allahun Allahu kamel bi zukat fe sa çka me es njeri udhtari nga sana'a në hadra al-maut njemen s'ka me pas fik pi asku i vesh pi Allahu du xhelal edhe pastaj prej ujkut për bagatin dhënt e tij por i tha Khababit para mendesa ka hekaj i tha Khababit walakinakum qawmun tasta'jilun po jeni popull që bëni axhele po nxitoni. Po keni qef shumë shpejt me ardhë muslimant në fuqi, muslimant me ju letus. Ka dal. Do të pa tjetër ka me pas turbulira, ka me pas probleme, telashe, vështirësi, ngushtisa, presione, turisni. Pse? Liemi iz Allahu el-khabithe me në tëjib. Që Allahu të bënd të qartë dalimin mes të fliçtit edhe të mirit. Pse se ketë na rejmë gjokës e na muslimant ma të mirë. Ketë na rejmë gjokës. Na për muabete, na për rritë sociale, na për... Ama, së provat janë ato që nxjerrin shesh kush e ka për një me, edhe kush e ka laft, kush e ka muabet.
Si që tha Allahu Kur'an, a hasiben nasu, en jutraku, en jekulu, amenna, vahum la juftenun. A menduan njerëzit, se është mjaft të thojnë besuam, dhe se ata pasaj nuk dhe sprovohen, nuk është mjaft. Gjithë se si, do të isprovim ata, si kurse i kina sprovua dhe popojt për atyre, dhe i sa të bëhet e qartë kush për tyre, është ai që e thot të vërtetën. Andaj, vinë të situata, vinë të ngushtica, vinë të probleme, për me po kush për neve ka me qendru, dhe kush për neve ka me ra, kush për neve ka me vazhdu, dhe kush për neve ka me undal, kush për neve ka me qenë krenar, edhe kush për neve ka me ullë kokën, kush për neve ka me bartë flamurin, dhe kush për neve ka me dorëzu flamurin. Flamurin e islamit zguzojna na me naron të tokë. Si që ka ndodhë me musliman në betejat e islamit, e ka mbajt me dorën e djaftë, ja kam prej, e ka kom me dorën e majtë, ja kam prej, e ka mojtë me atët dur që i kanë metë, deri sa kanë vratë. Kjo është obligimi jonë, me mojtë flamurin e islamit, me aqë sa mundemi, nëse na kushton edhe jeta jonë. Pse? Nëse, jemi të bindu se islami është gjëja me e shtrejnë, me cilën na ka gëzu Allahu Subhanahu wa Taala. E sprovat vinë, Khababi ibn Arit e kuptut çfarë sprovë, sklav, i zoti, i sprovum, në fillim të islamit, do të ketë torturat i përjetoj. Në fund, thëjnë uleman, biografin e ti u boj i pasër. Ja qeli Allahu derë në riskët. Bile kur vdeq, se vdeq në Kufe, në vitin 37 hijretit, në moshën 73 vjeqare, ose 70 disa vjeqare. Kur vdiq në Kufe, tha, nisi me kajtë, i thanë, pse pa kanë? Biografia jote është e mbusht me burni. Tha, pa kajtë, se vlaznit e mi që shkun para meje, ata e dhanë kejtë që a kishin për islam e smurën kur gjonë për islamit. Shikoni? Kejtë e dhanë për islam e smurën kur gjonë. E unë i kam 80.000 dirhem që i kam lonë më një sënduk për fukarot, jo për veti. Për fukarat, e kam dojle se kam përfitu nga islami për dunjan teme. Allahu Akbar. Asa gjemat, shok, hoxalar, e shvizojnë islamin me bu pasoni. Ne mën islamit dhe të muslimanve mundon me bu fam, edhe hoxalar edhe gjemat. Autoritet, emën, nam, pare, zengilëk, jetë të kanëshme. A ky, kur ja qeli Allahu derë në riskut, e kishte një strajcë, edhe kishte një sanduk, ku i like parët e sadakave. Edhe atë vend e dishin këtë fukarat, e lidh këtë qel, e lidh këtë qel, pa lidh. Edhe këtë fukarat e dishin, dhe shen kush ka, sa ka nevoj, dhe qkoj dhe të marë, hiq, më stadiju në kush sa ka marë. Na mja dhonë njonit një herë, do shtë se mojnë men, po me buva ki dy herë, ja nisi me mojnë, po tre herë, thëmë, a, bol ma, ti tre herë ma shumë stja. Edhe i themi shokit më ngushta, be filonim, lodhi, që tre herët u dëshmi edhe njërë par 500 euro, njërë mëse 1.000, mëse edhe 1.000 qera. I majmë me në shifra që kina dhonë. Ama, shka argjim për qefe, për satanate, atë se majmë me. Atë janë 10 fish, 100 fish ma shumë. A pëse ke dhonë sadaka që realisht që jetë e ke dhonë, e ke rezervu për vete, ke me gjithë Rabbul Alemini. E ky, shikoni sa i menqëm, e kalon sefin, e kalon strajcen, e kalon qesen, e kalon sandukin, qel. Që në të vijë fukaraj, ku ka nevoj me morë, letë marin sa dunë, unë së du me ditë, se ata i kumblon për Allah. E këto pare, ma se punë e ka përmen 80.000 dirhem. E dhe kam frikë se ata shkun e vanë për islam këtë, e së murën kur gjonë për islami, se islami ishtë alon në fazën e mbroqës. Allah s'kishte dominu nga diqë në arabik edhe ma gjanë. Kur veç musliman, ma bonën edhe shtet, edhe pasuri, edhe ushtri, edhe tanat mirat. Edhe ta une fitova në dunjo, bora pasuri. E kam frikë se që kjo s'ka me mullogarit si sakrifis të Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Që kjo është Khababi ibn Arit, radhiyallahu anhu. E për te, për që këtë sahabe, tha Aliu radhiyallahu anhu në fun, tha, të e basi e varosi, tha, rahim Allahu Khababa, Allah e më shiroft Khababin.
Fakat esleme ragiba, e pranoj islamin me dëshir, me vullnet, e pat momentin e pranimit islamit të ti. Wa hajar ta'ian, e bon hijretin për të Allahot me gjithë qef. Wa ashe mujahida, dhe jetoj si mujahid këtë jetën e ti. Walen yudayya Allahu ajra man ahsana amala, e Allah nuk ja humb shpërbimin e punës së atij që ka bërë punë të mira kur. Edhe kjo çka jet që e përmend Imam Aliu radhiyallahu anhu për kababin, ka qenë ngushëllimi i më i madh se Allahu nuk ja humb shpërbimin e punës askujt. Se Allah është i drejtë. Kushdo që punon, ftillon thotë nën shkup populli. Çfarë do të çf punë që vën Allah është i drejtë ka me ta shpërblim punën tonë për çdo aspekt, edhe për dunjë, edhe për ahiret. Edhe kjo ishte fjala e fundit me të cilën e përfundoi Imam Aliu radhiyallahu anhu fjalimin dhe përshkrimin për këtë burr të madh pasi që e varrosi në Kufa. Çka tha laqad aslama raghiba, e pranoi Islamin me vullnet. Wa hajara ta'ia, e bën hijretin në shenjë respekti. Wa ashe mujahida, dhe jetë si mujahideri në fund. Dhe, pas të normalisht, Allahu nuk e humë shpërblimin e ati që ban punë të mira. E që ki Khababi, radhiyallahu anhu, mes të regimeve tia, ka dhe një të regim shumë me rëndësi, që ka të bënë me situatet e vështira, smundjet, plagët, e kështu me radhë, thot Qais ibn Hazim, e tejtu Khababa. Shkova të vizitoj Khababin, wa kad iktawa seb'an fi batnihi, shtatë herë kishte bo kej në bakun e ti. Kej, e dini qka është kej? Drapri i skuqën, e dini qka është? Për para, kur thamë për para, joshim për para, para 3-4 vjetëve, 50 vjetëve, edhe të na është përdorë. Ose drapin e kanë skuq, ose fturkun e kanë skuq. Edhe me te, kanë shpu e dhe më dhonë të skuqën, ose në qaf, ose ku ke pas dhimët. E kështë kjo është kej, kur me një hekur të nxehur, i prek pika caktuara në trupin tanë për ilaç. Kjo fetarisht është e lejuar më përdorë si ilaç me kerahet. Me kerahet, sidomos të ata që nuk kanë tevekull në Allahun, kanë thonë ulemaja. Por ata që kanë tevekull, s'pi shpunë se është metod e shërimit. Shtatë herë Khababi kishte bo kej në balkun e ti, edhe kishte pas shumë dhimta, shumë. Thot fesemi e të hujekull dhe e ndëgjoha duke thonë, masi që i kështë e bokë të ndërhyre në barkun e ti, leula anë në nëbija sallallahu aleyhi wasallam në hana nedu bil mauti le da autu bihi. Si kur të mos në kështë e ndalu për nga meri sallallahu aleyhi wasallam, të lusim Allahun për vdekje, kështë e lutë Allahun me ma marë shpirtin. Se randë, dhimët e madhe. Parëmëndoni i paranimi e 400 viteve, ku ka qenë mjekësia dhe si ka mujtë më usheru njeriu. Edhe sa është e zhvillu me mjekësia, sot na nuk vuj përshka këtë zhvillimit mjekësis, vuj përshka këtë shteteve të korruptume, shteteve hajdute, shteteve të pashvillume. Për qatë? Nuk vuj njerëzimi sot pëse s'ka ilaq, ose s'mundet me pas ilaq për koronën, ose COVID-19-ën. Po vuj për shkak se me ekzistimin e këtij virusit do thot shiten një grumbull i madh miliardash ilaçe të ndryshme që sot shkojnë si havull sepse njerëzit ose si preventiv ose si kurim i përdorin për me të kalu këtë pandemi. Edhe tash jemi para një paradoksi botnor. Ja jemi shumë zhvilluar në mjekësi që shkenca, teknologjia, shtetet, Evropa, perëndimi, zakonisht trumpetojnë, kemi zhvillim. Ku është zhvillimi tash? Që po bën rrafsh një vjet që është faqë kovoda COVID-19 që do më dhonë publikisht. Edhe Allah s'ka kur për kace për the, ku është teknologjia, ku është mjekësia, ku është shkenca? Se cili del që 3-4 muaj me radhë e kina gjetë vaksinën edhe kërkun së gjendë dhe vaksinë pas të. Del Kina, del Amerika, del Rusia, del Turqia, këtë se në këna i në të bo teste, i në të bo e këna së gjendë, e funë s'ka kërë njësantë. Tash, ose ata e kanë gjendë e nuk e publikojnë për shkak të interesave tjera,
qofshin ata gjohë strategjike, qofshin ata të biznesit, qofshin ata të konspiracionit, do më bënd të qeveris në hijet dë botës, pa marë parasysh versionin, dhe atër ka hile, ka problem, ka padresi, ka zullum, ka mashtrim, ose me të vërtetë kanë gjetë kur një senë, dhe kjo është në kundërshtim të madh me atë që ata kanë zonë vetës, janë zhvillume, teknologjia është zhvillume, mjekësia është zhvillume, që po dërse s'ka në bashkë është zhvillume, se një virus që është realisht si familje vjetër, nuk është i ri, nuk është virus i kretë ki virus i ri, si familje është pinë 60-tave i njohë. Ama në këtë formë është i dizajnum dhe më dhonë edhe i modifikum 2019-ën andaj quhet COVID-19. E tash, ja e kanë e se kalzojnë, po kjo të regon krizën morale që e kanë ata që e kanë e se kalzojnë vaksinën, ja nuk e kanë në kjo të regon se deri ato prava që deri djene i kanë servir, ne i kanë ofrua se janë shumë zhvillum pas kanë qenë shumë të vërteta. Edhe andaj, me lënë ka që pasoja dhe traumat mëdhaja psikike, ekonomike, sociale, ky virus dhe thot edhe mendejt ka që indiferent, të regon se dal nga dal dhe thot bota po kryon kontrol në opinion e njerëzve dhe njerëzit dal nga dal po shëndrohen në robot të nështrueshëm të forcave të caktuar në botë. Edhe kjo kryon problemin, problemin matë nasa që është vetë COVID-19. Si të qoftë, i kthejme na kësaj, do thot, edhe nëse ndodhë që je i smur, me qëfar do lloj smundje? Qoftë me COVID-19, qoftë me kancer, qoftë me smundjet ndryshme, që janë të randa, ne nuk duhet me humë shpresën, edhe na duhet vazhdimisht me luftu me smundjen dhe me shpresue jetesën, edhe kontributin tonë në zhvillimin e jetës, qoftë si i sëmur, qoftë si i shëndosh pas sëmundjes. Asesi, të ne musliman nuk guxon me qenë një sprov e sëmundjes e tillë, qoftë paraliz, për mes më dhonë kontributin tonë. Për shembull, njëri prej shkencëtarëve më të mëdhenj shekullit 20, që vdiq para disa viteve, ka qenë i paralizuar. Po fizicienti më i madh botë ka qenë. Edhe pse ai ka pas problem me për shkak të sëmundjes që i është shfaq dal nga dal në jetën e tij, paraliza e tij, ai e ka mohuar istimin e Zotit. Mirë po, pastaj për shkak të zhvillimit shkencor të tij fund para se me vdek e ka konstatuar se gjithsesi, megjithatë, Zoti ekziston. Dhe kjo ka qenë domthon përfundimi i jetës së tij, sepse atë merrnin si referencë ateistët, mirë po edhe ai va demantoi domthon këtë mbështetje që kishin ata tek ai. Si të qoftë, dua të them se domthon njeriu, sidomos muslimani, të gjitha rrethonat e tij nuk duhet më humbë shpresën e tij. Edhe kur nuk duhet me lip vdekën si zgjidhje për probleme, si zgjidhje të problemeve të tija. Dhe ikë nga vështësitë e problemeve që i ka në jetë, asnjëherë. Andaj për shembull, kur flasim me tri, zakonisht ata për probleme shumë banale, shumë të vogla, jo veç me bove të rastës e më damet këtë të sen. Ka dalë besa a kini zjetës në problemin e parë vetë vrasje me bo, po ti kime posë edhe 2, edhe 5, edhe 10, edhe 100 probleme tjera njetë. Ti nëse gjerë që ki probleme po vetë vrasje, s'ki me ujtë me jetu për një asë një ditë? Jo, jo, kësë është, asë të shkonë nërmen besimtarit muslimonit. Por du është vazhdimisht me u balavacu me sprovat, që i ka që Allahu me bo sabër dhe me i rezistu atyve, normalisht me mjekësi, nëse është puna e mjekësis, me angazhim shtes, nëse është pyetja e angazhimit, me përkrahjet miqve dashamirëve, kështu me radhë. Normalisht e na musliman, namazi është njëra prej mënyrave që na kërkojmë ndihmë, sabri është një, edhe duaje e besimtarëve është gjithashtu, ajo që neve na ndihmon për t'i tejkaluar situatën në formën më të mirë të mundshme. Edhe sprovat janë çuditshme, për shembull na kemi gjithashtu njëri prej vëllezërve tonë, shumë dashur të respektuam, që është i sprovuar në formë të veçantë. Vëllai jon Ilberi, Ilber Aliu. Allahu e sprovoi me veshk, e bëni transplantimin, por nuk i doli me sukses. Pastaj u sprovua me shikimin, pastaj doli tumor në krye,
pastaj sprovuam me zemrën, bëni operim zemrës tash. Këtë smundje të randa, subhanallah. Mirë po, kur e shef sabrin e ti, kur e shef imanin e ti, thu subhanallah. Tamam me i përngjajt e Ejubit alayhi salam. Smundje të randat, një pas njëshme, mërë në 2-3 viteve. Shumë të randa. Mirë po, kur flet me te dhe e shef sabrin e ti, e shef entuziasmin e ti, e shef shpresën e ti, i thu Allahu dhu gjelal, ka dash, ja ka dash të mirën, edhe ka sëpruu, inshallah Allahu e ngrit, i jep shnet, e ymër gjatë, e këthen me shëndet sa ma shpet në mesin ton, dhe inshallah u tala, vazhdon me i gëzu besimtarët me këndimet e tia dvukra dhe të mira që i ban. Mirë po, janë raset me të vërtet që të habisin, qudisin, që nuk është e pamundshme njeriu mi bëbalë, Boma ki, Khabab ibn Erët, ashtu, ishte aq smund, aq rënd, sa që kishte dëshiru vdekën. Po thot, ne ka ndalu për nga meri sallallahu alisa me li vdekën edhe zguzoj me li, pëse qaq rënd. Mirë po, qka ndodhi me të në fund? Allahu i dha pasuri. Allahu ja qeli dyrët e hejrit. E kaloj asë prov, ishte në meke, i torturum, i masakrum. Pas të kishte problem me vafri, sepse pa familje, pa kërkan. Mirë për në funë Allahu, pas të kishte problem me shëndetin e ti, këtë të i kaloj, në funë Allahu e gëzën me pasuri, dhe normalisht, Allahu e gëzën edhe me gjenet për sakrificin e madhe të ti. Pse e kemi sjell këtë hadith? Se me folë me regula, me definicione, Dikush për juve ka me thonë në hoqë, për letë është mi i thonë, për shumë ka me thonë në hoqë ti, letë është mi i thonë ti me në kalëzu neve, për ta shofë në ty me të bova ki që ka banë. Kështu thënë gjemati zakonisht. Se me ndoj se hoqalartë, kur flasin, flasin me zonë në gushë gjematin, jo. Andaj unë e tentoj vazhdimisht me folë unë edhe ti, që mësë me mendu se këtë shilë për ta e veçti jabë vetës fillimisht pasaj edhe ty. Edhe kur e kam lexu, edhe kur e kam përgadit, edhe kur fillimisht vetë kam përfitu, vetë vetës nasihati kam bo, vetë vetës këshili kam dhonë, pasta e paraqese dhe para juve. Nuk është qëllimi me të zonë gushtë ty, asë me tentu e me të qortu vetën ty, këshili qëllimi është onë edhe ti më u korrigju. Andaj, kur bim në regula dhe definicione, hadi, apo dhe që të me folë me mu? Hadi, në ka dhoni mesele. Ta unë kësa zemrën. Se edhe ti edhe unë me folë për botë problem. Së për mujna mu koncentru. Ja të foli mune, ja për folë ti. A bërë që shto? A të foli unë, a për folë ti? A unë të foli. Falim nërës. Allah i trujtë. Falim nërës. Ta shkusilin hoxalartë regula dhe definicione, shumit se që më thëtë vëllaj, letë është me kalzue regullit. Na e për shembul, diku që ka praktikuar këtë regull. Endaj e solëm këtë shembul. Për me të regu se këto muhabete nuk janë veç definicionet, nuk janë veç fjallë për nga meri të Allahu alesam, për sahabët i kanë marrë të fjallë si realitet. E pasaj në e prunë në një shembol të një vlau tonë, sot i cili është provu me smundje të randa, me operime të randa, që për shembol operimi par i ka zgjatë 8 orë, operimi 2-5 orë, që pikpytja del gjallë për ati operacioni. Mirë ba, Allahu kërë ka qështë me tu, ka me tu. Edhe sabrin të raste, edhe do të të mendimi për jetën pas shërimit, është shumë më rëndësi. Edhe kështu të me qenë besimtari. Po e lip ilaqin, e ndjen dhimbjen i dhem. Plaga, smundja, ajo gjithsesi e lëndon edhe e rëndon, mirë po ajë gjithsesi lip pastaj vazhdon i pëshirët në laun, me shukua në fazën pas shërimit. Edhe kështu me qenë jetë e besimtarit. Andaj edhe Khababi, radhiyallahu anhu, shembul, se si sahabët i kanë marë sinqerisht, edhe realisht, edhe me të vërtet këshillat e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Si kanë trajtu ato si muhabetet kota, jo, si këshillat të vërteta, të plota që, ku ka dhe asë, kështu ka thonë Khababi, valla, kam shumë dhimta, 7 herë, këmë bo kej. Si me dhe 7 herë bo operacion, sot. Shumë. Edhe mos ta kishë ndalu pejgamberit sallallahu alaihi wasallam lutje për vdekje, e kisha lutur Allah me ma marr shpirt. S'po durohet më, dhimbte të mëdha.
Ama s'ka me liv vdekje. Duhet me jetu, duhet me vazhdu jetën për para. Çka mësojmë nga ky hadith, ti përmendim edhe mësimet dhe porositë e para, se sahabët, ridvanullahi alehim e gjmein, i kemi lamba që në ndryqen rrugën, i kemi modele që duhet t'i ndjekim, i kemi shembuj që duhet i kemi para vetës. Edhe ndaj e shumë mirë, që sa ma shpesh me lezu për biografinë e tyre. Të knaqin shpirti, të knaqin zemër, mushesh me iman, t'i apin entuziazm, vullnet, energji, të bëjnë luan, trim, kejt atë mërzi, kejt atë fri, kejt atë të hekin, do të vazhdojnë jeta për para. Andaj shembulin e mire kemi në to, si në aspektin e besimit të matë që kanë pasë ata, si në aspektin e adhurimeve të shumëte që kanë pasë ata, si në sjelljen dhe moralin dhe kulturën e lartë që kanë pasë ata. Të gjitha situatët, edhe kërë janë konë mirë, edhe kërë janë konë keqë. Se kërë të është mirë, është mirë. A më shqoni Khababi, kërë ishte keqë, ishte ma i gëzumë, kërë u bo mirë e patë frikë. Se thënë ndoshtë Allah në ka paguit mundin me këtët mirët e dynjasë. Që tha dhe Selmani, radiallahu, që kanë thonë shumë sahabe që kanë jetu gjatë, që kanë arrit edhe epokën e triumfit të islamit, edhe fuqisë të islamit. Ka pas frikë, ka thonë që këtët mirët që përgjëzëm sot, më s'po është shpërblim i Allahot në dynjo, e s'na angelet në ahiret për njësën. A në shka themi? Valla që qësë parët në dynjo për në ahiret, pastaj, Allah është bujar, Allah është i mëshirshëm. Kemi qef në ketë mundin do të në paguja Allah në dynjo. Në ogjallarë kemi qef me pas famë në dynjo, kena qef me në majtë, me në njoftë këtë bota, si mëskate në ndesin tonë, plot njërës, si mësë jemi njërës të përfolën vazhdimisht, së në duke të vetët kena bo kur gjonë. Allah, shka për të Kuran, rusulen, katë kasës në hum, leke, rusulen nuk kasës në kësus, pejgamber për të cilët të kemi treguar dhe pejgamber për të cilët kemi treguar fare. Ka pejgamber që zot vini as emrin, as mbi emrin, as popullin, as kur gjë. Si dimi na, pa Allah e din. E si dëmton kjo as pak ata pejgamber për mundin që kanë dhënë te Allahu pse nuk i njohim na. Nuk i dëmton as. E tash na si mos shkruhet për neve, si mos merret vesh emrin jon, si mos lavdrojmë na pthehet zemra se s'ma din xhamati, s'ma din popullit. Për lenebe, ata din gjemot, ata din po, ata din Allah o të gjelash. Andaj, ata ishin bura që edhe kur kishin, edhe kur s'kishin, ishin shembul. Qëdrimet e tyre, metodet e tyre, është model për ne. Andaj, ehli sunneti i vërtet, janë ata që ndjekin Kur'anin dhe sunnetin dhe rrugën e kujt, rrugën e sahabave. Që janë koka e selefosari, brezit të artë e islamit. Pse janë matë mirët për njerëzve që ka zhjetë Allahu mas për nga mërëve të Zotit. Andaj, na ata i kemi model, model praktik të asa që në të tënë Kurani dhe suneti për nga mërëve të Allahu mërëve të Zotit. Edhe pra qëka ulemat insistojnë në kuptimin e Kurani dhe suneti si pas asa që kanë kuptu se lefi, sahabët tabiin dhe etba o tabiin që ka përmenë për nga mërëve të Allahu në hadith, khejru nas, njëzit matë mirë, me dëshmit për nga mërëve të Allahu mërëve. Andë e kuptojmë fenë si e kanë kuptu ata, e inshallah o tala edhe e zbatojmë fenë si e kanë zbatu ata. Se me kuptu është zamet, këtë kohë të filozofive të ndryshme dhe bidateve të ndryshme është vështirë edhe me kuptu të mamë, ama ma vështirë se me kuptu të mamë, ma është me praktiku të mamë. Andaj në të mindjek rrugën e tymve edhe në kuptimin e fesë, edhe në zbatimin e fesë. Ate jemi khejru khalefin, li khejri selef. Ate jemi pas arsit matë mirë, të para arzve më të mirë. Atër jemi tamam selefi me për të kuptimin e fjallës, ama lafe, muabete, sa dush, lafe si demushi, e punë si kërkushe është marë, mos i thuj vetën së kurgjon, se e ngritë vetën sa si je. Edhe kjo është gënjeshtë, si ka thonë pejgamberi, el më të shep bi bima lem, ju ota ke labi si thau bizur, aj që do të fletë për gjërat që si ka, është si ajë që ka vesh petku në gënjeshtë, si e të rajnë. Letë është me thonë me lafe të jam ky ose ajë, kur rarish mund të tuja të demantojnë ty se të iski lidhe as pak me ata. Kjere, këten modeli jonë, si këtena duhet të bohemi, dikush ka mundësi me thonë, o që zërë, të shëbëhu bis salihine, vë inlem të kun mithlehum, fe inne të shëbëhu bis salihine felahun, për njaju një burave të mirë, edhe nëse s'mund të bohemi si ata,
se veç përngjajsimi me burat e mirë është për ti. Bolë që ata e kena model. Bolë që krenohemi na me ndjekje në gustatimve dhe pse, ndoshtë atë kena mundësi ma rritë në gradën e tyve. Dy, sjellja e Khababit, radiallahu anhu, ishte një balans i shkëlqyer të cilin duhet ta ketë parasysh besimtari në kriza. Edhe momentin ma kritik të jetës e ti, a i dhe përparësi qka sabrit. Edhe i dhe përparësi qka urnit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. O vëlla, pse be ki marë kredit me kamat? Po, o, qka të bëjshan zorë, rezik i madhë, s'kisha mundësi, borxhlitë e dera. Dhe krizën mundohet me zgjedhë qka me një krizë më të madhe se aja. Pse me po rejnë, Allah, po shka me bo, po që isha në krizë, u deshke me shpëtu, që ishe veç rejnë, është këtë eke. Krizën e zgjidhë me një krizë më të madhe se aja. Edhe andaj shkojnë të njerëzit, shtohen krizat, për shkak se mënyra e zgjedhjes së krizave është duke ja kthi shpinën udhëzimeve të Zotit, edhe udhëzimet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E ky jo, ishte në krizë, por u mundu me e zgjidh krizën e ti duke i zbatue urnat e Allahut dhe urnat e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe gjithsesi do të doli fitues. Sabër, shpërblim edhe del fitim me lejen dhe ndihmën Allahut subhanahu wa taala. Tre, në momentet të krizave shumë është me rëndësi hoxhallarët, intelektualët, mediat, gjemati me i përmend shembujt e mirë, shembujt pozitiv. Për shembull, në kësi situate, shumë më me rëndësi është me përmend numrin e atyre që janë shëru, se numrin e atyre që janë infektu. Ose numrin e atyre që janë shëru, se numrin e atyre që kanë vdekë. Se ti kështu krijon panik. Edhe pse ato shifra, domthonë, janë pikpyetjes e sakta me plot argumente, plus asaj ajo krijon panik. Edhe andaj kur e shef këtë qase që i bëhet për shembull brenda një jave 80, 90, 100, 120, pastaj më një herë 300, 400, ti shtin me dyshu, ja atë se kon tamam, ja tash që tamam. Ja ti ke shpërdor situatën. Edhe andaj kjo qasje me kriju panik në përmes medjave, lajmeve, top tema, maskat, distanca, kjo, ajo, këtë kjo është me të qëtitin, me të majtë në kuti, mës me të lonë me dalë për kutis. Edhe kjo është tirani, kjo është pushtet absolut njërë sofistikume, që mundon me të majtë kontrol. Ti flet me mjekët, i të është e vërtet. E tash, matja e maskës, ka e mbronë maskat, tjetërin, tash, logika e thjesht është, sa ka logik une me shkatru vetën për me mbrojt tjetërin? Flasë në botën materialiste, s'flasë për ne musliman. Edhepse, është pikpyetje e madhe se sa maska realisht mbronë, dhe më thonë prej përhapje se. Edhepse insistohet, për shumë Shqipënje kanë pru, kanë bo obligim, flitët ma që një kanë me bo obligim, 7.000 kusur denime për mos mbajtjet maskës janë lëshun në maqëni, dhe thot, kriot një situatë që ti të shtenë më një situatë panike, edhe nuk mund është me i në institucione publike, nuk mund është me i në dyqane pa maskë, bot maska pjese e veshmbathje stande. A në kësi situatëm, ne si musliman kemi nevoj me përmend rastet pozitive, plakut 103 vjetë që ka shëru, e shumit se numri, do më dhonë, i përqindja e lartë e atyre që janë shëru për kyre të smundve, dhe mund se përqindja e të këshmejtë është shumë e vogël, e kështë me rrath, si që rrasti i Khababit, radiallahu anhu. Dhe, do thot, paraqitja e shembëve të mirë, është njëra për kontributeve të mëdha për stabilitet psiqik, mental dhe social në qëqëri tona. Se pra me do, nëse kejtë na kishme lujtë, kishme shku si pas kajngës qeverive. Kishme valzu si pas kajngës e qeverive. Ishmi smu dhe i sot ketë, ishmi shkomë për në bardovcë. Edhe ishë ratu qeveria për njerëzve normal. Po pikpytje masë e ata këshin me të normal. Se zotën, moti, do më dhënë, moti është konstatimi se të një pjesë e madhe e pushtetarëve tonë nuk ka logikë shëndosh. Logika e tymëve, do më dhënë, është, moti është konsumo, është hargju. Logika shëndosh.
Andaj paraqitja shembuj pozitiv, këtë rast e sahabe o shumë e rëndësishme, të atyre për të sitë Allahu i ka lavrun kuran dhe ka thonë, es sabikun el awalune min el muhajgjirine vë lënsar, vë lëdhine të bauhum bi ihsan, radhi Allahu anhum vë radhuan, vë adde lahum gjennatin të gjri tahte al enharu khalidine fiha ebeda, dhalike el fauzul adhim. Të hershmit të parët, muhajgjir që ofshin apo ensar, dhe ata që i pasojnë atë në mënyrë matë mirë të mundshme, Allahu është i knaqër me ta. Dhe ata janë të knaqër me Allahum, Allahu Akbar. Vull, matë madhe, në dy njën nuk ka pas. Allahu është i knaqër me ata, dhe ata janë të knaqër me Allahum. Wa addalahum jannatin tajri tahta al-anhar, dhe atyre Allahu ka përgatitur gjennete, në të cilët rrjedhin lumej, ku do të qëndrojnë përgjithmonë, khalidina fiha, abeda, përgjithmonë, gjithsesi përgjithmonë. Domthonë, e ka potencu këtë përhershmërinë që pa fund kanë me mejtë në gjenet dhe like lë fauzul adhim, e kjo është fitoria me më madhe. Andaj e kemi detyrë me përhap shembujt pozitiv. 4. Hadithin e të rëgohë se keji, edhe pse nuk është i pëlqyëshëm, është i lejuëshëm në raste ku s'ka zgjidhje tjera. Andaj, për këti rastit, edhe për këti hadithit mere të më dhonë se në mjekim, të gjitha ilaqet lejon kur s'ka alternativ. Edhe ato që në origjin mund të jenë haram për durimi tyre. Kjo është gjithashtu të më dhonë deklarat generale, regull general, që për çdo rast special pasi duhet përgjigje speciale. Ama, si regull general, lejohet të përdoret për ilaq çdo gjë e ndaluar nëse nuk ka alternativë dhe nëse smundja është vdekjeprurëse. No, ti ki grip tash, përdorish alkoholin për ilaq, valla kam grip. Jo, ama është smundja rrezikshme, smundja është mund me qenë me pasoja fatale, s'ka ku një fari laqi përveç në atë që është haram, atër lejohet me përdor edhe atë që është haram. Edhe pse normalisht duhet gjithë të dhimë se shërimi dhe shëruesi absolut është Allahu subhanahu wa taala. E këto janë mjete të cilat mujnë me nashëru dhe mujnë me mësë me nashëru. Jo që s'kanë efekt, efektin e kanë të njëjtë, po është puna se kush ka ymër, shërohet edhe jeton masë. Kur s'ka ymër, edhe mësë me pas mundje, vdes, po edhe me ju ka një smund, edhe më shëru vdes. Edhe rasti i drejtë për zrejtë, një dhe me këtë ishte para 2 muajve, para vërsisht, një rast për gjematlive tonë, dhe lagjës e Dijonit, shkon në spital, e merë terapin, edhe shnoshet. Shkon djalin, saba, thot babës, e kanë vendosë spitalin me mëshu se jam mirë, jam shnosh. Edhe fillon djali me bë procedurën e dokumentit të lëshimin nga spitali. Shkon djali poshtë me mërë dokumentat të lëshimit, ajtë baba nalt vdes. Kur, masi që u shnosh, edhe mjeku ka thonë, shko në shpi, ka shku djali të i marë dokumentit të lëshimin nga spitali, ajtë ka vdek. Në më thonë, s'ka vdek për smundje, s'ka vdek për ditës, edhe këtë vdesin për ditës, edhe ata që kanë COVID-19, nuk vdesin për COVID-it, të na muslimanat, 1000% ata vdesin për shkak të e gjelit, asë kush për tjime nuk vdes për shkak të COVID-it. 5. Në të gjitha këtë rastet e smundjeve, të vekulje shumë i rëndësishme. Edhe njëra prej masave më të rëndësishme që në ndimojnë më ushëru, në këtë rast është të vekulli, mështetja në Allahum, ama të vekull i fuqishëm, i vërtet, i plot, që mësë nashkuje neve mendja as të mjeku, as të ilaci, as të baba, as të nona, as të palja, as të aj, veç të Rabbul Alemini. Ashtu si tha Ibrahim a.s. për të dëshmu këtë, vajidha më rritu, fëhue jeshfin, edhe kur unë se murem, aj më shëron, Allahu dhe gjelat. Bindje, jekin të kesh. E kitë të vekulje shumë i rëndësishëm, edhe kjo pastaj je forcë edhe ujit thjesht, e pen ujit me bismillat vot ilaci. Edhe qëfar do ilaci thjesht me pije, se ka raste, kur mjekët e bëjnë këtë eksperiment, vjen një njëri, i cilë është i smut me smundje të letë, ama përshka këtë panikës, i duke të veqë është të dekë. Edhe jo apin ata një infuzion vitamin, kur gjonë? Hitë, veç vitamina. Edhe mas e merë infuzionin me vitamina, a, thot doktorit, këmë shti do ilaqet fortat, mirat, veçantat, special, veç për ty. Sa nga ka nalë për Evropë, sa nga ka nalë për Gjermanije, sa nga ka nalë për Amerike? Ma për, veç vitamina. I, valla, bash, shumë me vend, shumë ma mirë dina tash. Qa që mirë dina, që, kur gjo s'ka pas?
Po ju ka bën ngarkesë psiqike. Edhe mjeku i mençëm e ka pasë problemi i tij nuk është organik, nuk është shëndetësor, është psiqik, edhe ka trajtuar me masa psiqike. Edhe u ka shëru. Andaj tevekulin këtë rast, kjo nuk është më mashtrim, kjo është e vërtetë. Se i mbështetesh kujt? Allahu që është El Qawi, i fuqishëm. Edhe që është El Shafi, që është shërues absolut. Atë gjithsesi ka më ndryshuar raporti ndaj sëmundjes. Normalisht se në gjithë tregimi i Hababit edhe këto që i tham, e jep rrosin për të rrumbullaksu këtë mohabet, të rëndësia e sabrit në ballafaqim me problemet e jetës. Që nga fillimi i islamit të tij deri në vdekjen e tij. Po edhe këtë rast, sabri është shumë i rëndësishëm. Sabër selamet thotë në popull, po edhe Allahu edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë inna manasru ma sabr fitore vend me durim. Kur gjë nuk mundet të më kalue pa durim. Në pas sabër, qëndresë, rezistencë, shpresim të shpërblimeve nga Allahu dhe pastaj me lejen e ndihmën e Allahut kalohet të çdo sprovë, edhe çdo vështirësi, edhe çdo telash, edhe kur të kalojë pastaj harohet ajo krejt. Harohet. Bile fillon ti me e ndje kur ti je i sinqert me Allahun, se kjo moment i bollokut ndoshta ka qenë sprova më e madhe se momenti i vështirësisë. Kjo shumë është më rëndësi me kuptuar edhe na. Që mos më qenë rahat sot në bollok, sikur s'kemi qenë rahat dje në vështirësi, se ndoshta ky bolloku sot mund me qenë sprovë më e madhe se sa sprova që na sprovë Allahu në vështirësi. Ashtu si tha dhe Salman Farisi radhiyallahu anhu, ibtalana Allahu bid-dara fa sabarna. Allahu na sprovoi me fatkeqësi, me vështirësi e bëm sabër. Thumma ibtalana bil-rakha fa lam nasbir. E kur Allahu na sprovoi me mirësi, nuk mundëm me bëj sabër. Elusim Allahu me na ruaj prej këshillave, me na dhon gjakftofsi në ballafaqimin me sfidat dhe sprovat, me i tajkalu ato me urtësi, me kërku udhëzimin e Kur'anit, fjalëve të Allahut Dhul Xhelal dhe udhëzimet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, zgjidhet dhe rrugdalen problemet që i kemi, edhe të jetojmë jetën duke synuar vazhdimisht çka do të kontribuojmë na gjatë sprovës edhe pas sprovës, të mbështetur në Allahun dhe duke synuar ndryshimin e vetes, familjes, vendit dhe botës përgjithësi për ka më e mira, më e dobishme dhe më e bukur inshallah. Allahu na dhash ditë dobishme dhe vepra të mira, si qëret në fjalë dhe vepra. Elusim Allahun ashtu sikurse na ka tubuar në këtë xhami për mësuar nga feja e Allahut. Allahu na bashkoft me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në xhenetul firdaus. Wallahu taala alam sallallahu ala muhammedin wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.